Më shumë se 50 persona me aftësi ndryshe janë bashkuar ditët e fundit në qendrën e shoqatës së tyre në Shkodër, në një kamp 10 ditor të mbështetur nga një çift të moshuarish nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Drejtuesi i shoqatës së para tetraplegjikëve të Shkodrës, Ajmir Beqiri, thotë se është hera parë që anëtarët e shoqatës bashkohen pas gati 6 muajsh izolim në kushte të vështira për shkak të pandemisë. Ky është viti i dytë që na organizojmë kampin e dytë. Na mundumë me bëhet diçka të bukur nga që është pjesë e Covidit. Thamë i thje për bëjmë diçka ndryshe, sepse tonë njërës në presion, tonë njërës të tremen paka shumë, në fillu me bëjmë diçka të bukur. Ky kamp nuk është bëjmë, dhe me thonë, është prej shtetit, është prej kërkuj, ky kamp a bëjmë thjesht prej një çiftit Amerikan, një çiftit donator që në kanë pështet ne, dhe me thonë, nuk është bëjmë, këta gjona duhet mu bëjmë për shdo vitë, nuk duhet mu diskutu. Duhet mi bëjmë shteti, duhet mi bëjmë tonë të gjona, nuk të shtetit duhet mu diskutu kjo pjesë. Janë shumë problematika që mund të flasim për atë pjesë, po, shpresojmë me hapin e kohës, apo shavash mund të ndryshojnë diçka se jeta në 2020 edhe gjanat gjithmonë me si njëti. Veç është e shpreha do të ndryshojnë, do të bëhet. Sa miri thosë se shoqata po mbështet personat me aftësi ndryshe gjatë kësaj periudhe të pandemisë, por mundësitë e saj janë të kufizuara, ndaj shton ai kërkohet një mbështetje më e madhe nga struktura shtetërore për këtë stres të shoqërisë që përballet me vështirësi të shumta. Gjok Gjelosh Gjoka prej vitit 1991 që ndron në një karros me rota për shkak të problemeve të shumta shëndetësore. A i thot se për jula pandemis ka qenë një nga më të vështirët e jetës së tij dhe se përveç shoqatës askush nuk i ka mbështetur deri tani. Kemi kaluar shumë vështërsi, ne leje se jemi kanë të izolum një, po s'na ka bërë kush asnjë shërbim minimal. Me pensionet invaliditetit që kemi ne, nuk mjaftojnë as 5 ditë tjetësh. Fati që Zoti sa i mirë ne ka kontaktua dhe ne ka dhënë dy herë ndihmë gjatë kohës së epidemisë, ne ka pranuar ato ndihmë edhe me makinë të shtëpia, se ne s'kem pas asnjë mundësi për të jetuar. Edhe kemi kaluar shumë me vështirësi, qoftë edhe për memorjen e ilaçeve, qoftë edhe për jetën minimale që zhvillohet në Shkodër. Prej 38 vitesh Muhamedin Ali Jahaj përballet me sëmundjen që e ka vendosur në karrosë me rrota. Ai thotë se edhe trajtimi shëndetësor i tyre duhet të bëhet në përshtatje me teknologjitë e reja mjekësore dhe jo ato të 30 viteve më parë. Sëmundjet tona janë të avancuara. Se un jam 38 vjet dhe për 39 vjet. Pra, mjekimi që ja bën para 30 vjetë nuk bëhet sot. Po qeveria nuk na ka dhënë detë me monjet, i lësh jep specialisti. Se specialisti din gjenin teme, din rëndësinë e smunit, agravimin e smunit që jashtë. Po nuk përfitojnë. Pra një të diplanë me 7.000, 8.000, 100.000 lek ilaqet, 120.000 lek ilaqet, kur kalojnë në zemë, kalojnë dridhje. Shoqatës së para tetraplegjikëve të Shkodrës i është bashkuar një grup të rinj zhvullnetar të cilët ndihmojnë jo vetëm në aktivitetet që zhvillon shoqata, por edhe në mbështetjen e personave që kanë më shumë nevojë. Ne jemi një grup zhvullnetar prej 60 vetësh, jemi bashkuar për të mbështetë këtë shtresë që pavarësisht kufizimit të tyre, ata të mos ndjehen asnjëherë të kufizuar, për të jenë gjithmonë të barabartë me gjithë individet e tjerë, sepse kanë të drejtat e tyre dhe liritë e tyre ashtu siç i kanë të gjithë. Problematika ndoshta mund të jenë të filluar prej infrastruktura që mund të jenë në qytet, për shtatshmëria, gjithë përfshirja e tyre. Por në qoftë se jeni atë gjithë përfshirjen, jeni mundur që me arrit një gjithë përfshirje tyre dhe një angazhim tyre në çdo aktivitet. Në Shqipëri numri i personave me aftësi ndryshe përbën më shumë se 6% të popullsisë në moshë mallore, tregues ky që vjen në rritje nga viti në vit. Personat me aftësi ndryshe përfitojnë nga shteti ndihmë ekonomike dhe shërbim kujdesarie për të miturit, ndërkohë që ka dhe një strategji afatgjatë për mbështetjen ndaj kësaj shtrese në nevojë. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.